Monika Kryemalli është paraqitur në gjykatën e posaçme antikorrupsion për të rrequr vendimin e plot të dhënë nga gjyqtari Erjon Çela, vendim të roqi mes ditën e sotme në sekretarinë e gjykatës. Të mërkurën e kaluar, gjyqtari i hetimit paraprak Erjon Çela vlerësoi masën e sigurisë arrest në burg për Ilir Metën dhe tre masa të tjera siguri jetë detyrim paraqitje për Monika Kryemallin, Ema Çokun dhe Piro Xhixhon, që nga marrja e vendimit fizikisht palët kanë 5 ditë afat të ankimojnë në apelin e posaçëm. Skerd, një lajm i fundit që duhet ta lexojmë për efekt të transparencës me publikun, por ka patur zhvillime të mëdha që nga biseda jonë e fundit në studio. Tashmë Meta mbetet në arrest me burg, Berisha në arrest shtëpie, fushata sa vjen dhe afrohet. Si ke parë gjithë të situatë? Dhe në rast se ke një koment për Metën specifikisht. Atëherë, komentin për Metën unë kam të thjesht. Unë Ilir Metën nuk e kam takuar asnjëherë në këtë dekadë të angazhimit politik timen. Stilin e tij politik të këtyre 30 viteve unë nuk e kam preferuar kurrë. Nëse Ilir Meta do merrej me politikë edhe 30 vjet të tjera, jam i sigurt që nuk do ta preferoja stilin e tij të bërit politik. Eri theksoj nuk e kam takuar asnjëherë në jetën time dhe nuk kam pasur asnjë lloj interesi në këtë pikë. E me gjitha të, nuk mund të mohoj që profesionalisht mënyra se si u arrestua ish presidenti dhe ish kryeministri dhe ish kryetari i kuvendit të Shqipërisë, më duhet të citoj Matteo Renzin, ish kryeministri italian, që thotë se shikoni çfarë i bëhet ish presidentit të Shqipërisë për të kuptuar çfarë shteti i Kanada. Dhe ky koment i ish kryeministrit italian lë i jep fund çdo lloj diskutimi mbi mënyrën se si këta janë qasur të Ilir Meta. Ilir Meta po bën burg për ato që janë thënë ndaj tij, jo për ato çfarë kanë dosje. Pra, Ilir Meta duhet të shkonte në burg dhe me që duhet të shkonte në burg, ju qep një dosje. Ishte një ta gjë për Belerin, se për asësi i kemi njëra pas tjetës. Beleri duhet bënte burg për shkak të opinionit popullor dhe u qep një dosje që Beleri shkonte në burg. Pra, nuk shkojmë nga fakti tek konkluzioni, po marrim qëllimin që në këtë rast është konkluzioni dhe pastaj ndërtojmë fabulën. Është e njëta gjë me Berishën. Po pse Ilir Meta dhe Sali Berisha janë atje ku janë sot? Për shkak se kanë qëndruar ende në politikë dhe janë kundërshtar të Dinamës. Ka plot politikanë super të korruptuar, Fatos Nano është një ndër ta, që janë larguar nga politika dhe drejtësia nuk merret me ta. Sepse nuk i ka më kundërshtar të Dinamës. Është kaq e thjeshta. Ka pas ish ministrat të Partisë Demokratike të cilët kanë qenë të korruptuar. Janë larguar nga politika, diku me ndihmën e Ramës, diku vetë, dhe sot nuk merret askush me ta. Pse? Sepse Rama nuk e ka më kundërshtar. Pra, drejtësia nuk merret me një person që akuzohet për korrupsion, se ky akuzohet për korrupsion. Drejtësia merret se ky është akoma në arenë në politike përballë Edi Ramës. Hiqe nga politika s'merret më kush me të. Fatos Nano ka ikur nga pushteti si hajdut. Dhe nuk merret askush me qeverisjen e tij. Pse? Sepse s'përbën më problem. Nuk është më në politik, nuk është përballë Edi Ramës, dhe pa diskutim që drejtësia nuk e bën, si thua, në një farë mënyrë drejtësia nuk e bën qokën politike. Shiko, Gjoj, unë vazhdoj të qëndroj ides që SPAK-u nuk mund të përdoret si një strukturë jeni çerësh politik. Është e rëndë, por më rezulton që në disa momente funksionon kështu. Nuk mundet që ti ta vendosësh në mas arresti kryetarin opozitës dhe të mos kesh as guximin ta marrësh në pyetje kryeministrin e Shqipërisë. Unë nuk pres që nuk mendoj që Edi Rama pra që kosa dohet kryeministr do të arrestohet. E kam bindje jete. Edi Rama, për kundër korupcionit të ti, nuk do të preket kur pra që kosa a i është në detyrë. Por, më së paku, Edi Rama do duhet të thirret minimumi për rastin Qyrbja, cili është grupi kriminal që i ka quar Edi Ramës, si që delë në përgjimet e Skaj e në Kroçat, emrin e Jurgis Qyrbes ta e vendosë të treti në listën e Parti Socialiste. Nuk është pretendimi juni, nuk është akuzajona, është në dosjen e prokurorisë. Në tabulatet e publikuara të dosjes ku bëhen bisedat në Skaj dhe në Enkroçat, thuhet që Jurgis Qyrbja nga disa grupe kriminale është lobuar që të shkojë i treti. Si është lobuar? Si lobojnë grupet kriminale me kryeministrin? Më e pakta kjo akuzë,
pa hyrë të incineratorët, pa hyrë të korupcionet e dosjeve tjera, rrugët e Shqipërisë që ngelen rrugëve, korupcion gjithandej pa fund, pra pa u marrë me asgjë, pa u marrë me koncesionin e Çekapit, pa u marrë me koncesionin e sterilizimit, 0-0. Kush është grupi kriminal që lobon me kryeministrin e Shqipërisë që një deputet të cilin e preferojnë, një drejtor hipoteke të cilin e preferojnë grupet kriminale, të shkojë treti në listën e Partisë Socialiste. Është kaq e thjeshta. Kjo është një pyetje që nuk duhet t'ia bëj Skerdian Dhulli nga një studio televizive, do duhet t'ia bëj prokurori i dosjes në fjalë, Edi Ramës. Pse nuk e thrasin? Për shkak të valencës politike që ka, për shkak të valencës politike që ka SPAK-u. Çfarë ndodh? Kush është ekuivalenti politik i Sali Berishës? Është Edi Rama. Po rikthehem pjesës. Pse Rama nuk thirret sot në SPAK? Për gjithë këto akuza, si ka mundësi që shokët e tij shkojnë në burg, ndërkohë që Rama vetë nuk preket? Do, Skerd, ndjesë të ndërpresë se ka një tjetër njoftim nga SPAK-u pasi flitet për sekuestrim pasuror, sekuestro preventive, parashikuar në nënin 274 i kodit procedurës penale, mbi pasurinë e paluajtshme, apartament me sipërfaqe 90.8 metër katror, sipërfaqe verande 61.2 metër katror, dhe sipërfaqet përbashkëta me vendodhje në lungomarët Vlorës si pasuri e lidhur me personin nën hetim me inicialet IB, sipas burimeve e flitet për zotin Ilir Beqaj. Si e shek televizje të SPAK-ut, sepse kemi folur vazhdimisht për kthimin e parave, kjo është ajo që intereson publikut. Ministri kampion i shëndetësisë, kampionet e Edi Ramës, është simboli i korrupsionit të qeverisë shqiptare. Pik. Ky është komenti imi vetëm që mund të bëj për një nga njerëzit më të korruptuar të këtij kontinenti. Ilir Beqa nuk është një nga njerëzit më të korruptuar në Shqipëri. Unë mendoj që Ilir Beqa është një nga njerëzit më të korruptuar të këtij kontinenti. Është simboli i qeverisjes së Edi Ramës. Është simboli i Edi Ramës. Edi Rama mburret me shëndetësinë e Ilir Beqës dhe shëndetësia e Ilir Beqës, përveç faktit se çfarë ndodhi te onkologjiku që e pa i madhe i vogël, është kjo çfarë ju raportoni si veprim i fundit i SPAK-ut. Më duhet të theksohet edhe në rastin e Beqës. Po të ishte për SPAK-un, Ilir Beqa do ishte ende i lirë duke ligjëruar çdo ditë të premte në derë të SPAK-ut. Ilir Beqa shkoi në burg se është aq i babzitur për vjedhje, saqë dhe kur dilte nga SPAK-u, bënte korrupsion me telefonin e shoferit vet që rast që sipas akuzës prokurorisë është dhe ortak në biznesin e Beqës. Pra, kaq i babzitur ishte ky njeri, sa dhe kur dilte nga prokuroria, sa po hypte në makinën e ortakut të tij, bën të afera korruptive. Po flasim për këtë lloj kontingjenti, hajdut me lecka. E kupton se çfarë të vjedhin këta njerëz? Këta njerëz nëse i hyn në një e ke parasysh në Shqipëri ndodh në për këto pallatet e vjetra që njerëzit janë mësuar i lënë ca shapka jashtë derës. Ilir Beqa ka borxh të vjedh shapkat jashtë derës. Kaq i korruptuar është. Dhe mua nuk më habit se SPAK-u ja ka sekuestruar. SPAK-u Ilir Beqës do duhet të sekuestrojë pasurinë më dha. Ka akuza që ai ka depo farmaceutike në pronësinë e tij. Okej, okay, ndërkohë për